Unë veçandra shë. Që 10 vite mlidhemi këtu, të kujtojmë ditën më të përgjakshme të popullit tonë. Që keni fund kështu, ti me i lirin. Miri kem. Së që ditë kërë të bëjnë anë, dikëm tjetë në shpi. Nështë ta i shkonë mirë me shkute në ajë hozë, se të këtër të sanë si jënë të bërë. Por vakina ka bo dikur se hire. Ja, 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 ja! Së prikla, që ki në është nërë, hajë. Na kemi ardhë për thmi. Ja, ti që ki grune pushtume. Apo të më nga marë fëtyrëna? Nuk je mirë, nuk e ki kryt e këfjallët, ku me ditë qëfar andre ke pa. Asë lumja këtu heqë, nësa të fëmi duhet me përë.